Duket se nën kryetari aktual i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denard Biba dhe Koli Bele do të jenë dy emrat mes të cilve parlamenti pritet të votojë ditën e njëjtë për postin e kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kjo pas njoftimit nga antarët e pakicës parlamentare në Komisionin e Ligjeve, se në bazë të nenit 15 të kodit zgjedhor, dy emrat që opozita përjashton janë Lefterie Luzi dhe Rozeta Ivanova. Ishte Komisioni Parlamentari Ligjeve ai i cili pas seancës dëgjimore të 12 tetorit me 5 kandidatët për kryetar të KQZ-s, ditën e martë në mungesë të opozitës, votoi në bazë të rregullores 4 kandidatët që kanë mbështetjen më të madhe midis antarëve të pranishëm. E kemi kollaj tek sekretaria, me radhë një nga një secili aty. Pasi 12 antarët prezent hodhën fletët e votimit në kuti, kreu i komisionit i ofroi mediave mundësinë e numërimit. Kur del një vullnetar nga ajo të medias që ti numëroi këtu bashkë me sekretarin ton. Vendimi ishte unanim. E vlefshme. Nga 12 votuan 12 antar të komisionit të pranishëm dhe të 12 antarët kanë përzgjedhur si kandidat zoti Koli Bele, zoti Denar Biba, zonja Rozeta Ivanova dhe zonja Lefterie Luzi Kulleshi. Në mungesë të opozitës në Komisionin e Ligjeve, gjë e cila e bën votimin me shumicë të cilësuar me 2/3 e antarëve të pamundur, antarët prezent në bazë të rregullores votojnë 4 kandidatët që marrin mbështetjen më të madhe. Antarët prezent në bazë të rregullores votojnë dhe 4 kandidatët që marrin mbështetjen më të madhe, më pas votohen nga opozita. Ngarkohen antarët e opozitës në Komisionin e Ligjeve të përjashtojnë 2 nga 4 kandidaturat e përzgjedhura për ta kaluar më pas votimin në seancë parlamentare. Kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve duhet të marrë më shumë se gjysmën e votave të deputetëve të kuvendit. Burimet pranë majorancës thanë për ABC News se Denar Biba pritet të marrë votat e nevojshme në parlament.